Përshëndetje të gjithëve, mirë se keni ardhur në Fan Day edhe për këtë takim të së hënës. Dhe zakonisht të hënave unë jam shumë gocë e mirë, si të duket edhe nga fustani, dhe vetëm njeri që do bëj like në situatën konkrete është mami im, që ka adhuruar gjithmonë të vesh kështu gjërash deri te gjuri, po që nuk e dëgjova kurrë dhe për këtë arsye isha delja e zezë e shtëpisë. Shi sa bukur tani të këndojmë dhe diçka kështu me lëvizje statike. Edhe jam myll. Të premten pastaj hallakatem fare, po kam përshtypjen të gjithë hallakatemi të premteve se fillojmë të karikojmë veten për fundjavën dhe të hënën askush nuk është në formë dhe kjo është shumë po shumë e sigurt. Prandaj të hënën niveli i kafeve që pihet është gjithmonë më shumë se ditët e tjera të javës, se duhet ta mbledhësh mirë veten përpara se të shkosh në punë, se në shkollë tani kam përshtypjen që vetëm studentët janë në mbyllje sipër, të cilëve ju urojmë shumë suksese se janë me këto historitë të dorëzimit të detyrave, të diplomave etj, kështu që sa më shumë suksese dhe unë kam përshtypjen nuk dua të jem kështu shumë anti në këtë situatë, po më e rëndësishme se një super diplomë me një mesatare shumë të lartë është të gjesh të bësh ato që ti din të bësh më mirë edhe ti mshosh shumë këtij fakti e ta bësh çdo ditë jetës tënde dhe kështu do të jesh edhe i suksesshëm edhe i lumtur, se kur këto të dyja janë harmoni me njëra tjetrën kam ide që është thembra e akilit edhe është gol që ti duhet ta bësh pa diskutim në jetën tënde. Kështu që zyrtarisht mirë se erdhët. Do të nisim një tjetër puntat të Fan Day për të përcjell këtu në vijim në 17:2.00 do t'i themi njëri tjetër miru pafshim, por të ritakuar sërish nesër deri të premten këtë punë kemi praktikisht, ku do të sjellim këngë të bukura, këngë që mund t'ju pëlqejnë, po mund edhe mos ju pëlqejnë, se kështu ndodh edhe me mua. Po mbi gjitha do t'ju prezantojmë dhe këngë të freskëta fare, me këngë që sapo janë prezantuar ditët e fundit, dhe mos prisni më këngë të reja, nuk do ketë më këngë të reja me sa duket në industrinë e muzikës në Shqipëri, se trendi i momentit është pa diskutim, shkojmë gjejmë një këngë të vjetër dhe e ripunojmë demek, edhe e këndojmë kështu sikur është kënga e jonë, edhe e kemi riformatuar në një farë mënyrë, kështu që kjo është refren i verës, pa diskutim. Kjo po ndodh pothuajse me çdo artist dhe me çdo bashkëpunim që publikohet. Ne kemi pak më vonë një bashkëpunim dhe një publikim të ditëve të fundit që është disi interesant, se bashkon dy artistë me origjinë shqiptare por të famshëm në Greqi. Mbi të gjitha ato bashkohen për herë të parë me njëri tjetrin, po s'do ta zbuloj që të mbajmë një surprizë te me, kështu që t'ju mbajmë në suspans, do të vi si hot of the day apo si nxehta e ditës. Gëzuar gjithë ato që kanë ditëlindjen, që festojnë sot, që nuk i ka zënë gjumi se prisnin urime dhe kanë marrë urime, apo i ka surprizuar dikush në 12 të natës, kështu që gëzuar për ju, gëzofshi çdo ditë jetës tuaj kështu me festa, pse jo dhe të shprenuara siç mund të jetë kjo që do të bëni sot me rastin e ditëlindjes, apo do të jetë krejt e kundërta e festoni kështu qetë dhe këndshëm. Edhe kjo në thelb është ide e mirë se është shumë vap për të çmendur këto ditët e fundit. Feston ditëlindjen, të urim çik se më duket sikur u lodha. Feston ditëlindjen një ndër djemtë më të komentuar në showbizin shqiptar. E nisi kështu me dise të fuqishme, duke bërë hip hop, sigurisht që çdo këngë fillonte dhe mbaronte që unë jam më i miri. Kjo është më se normale. Fero feston ditëlindjen sot. Së fundmi e shohim çdo ditë pothuajse në portale për marrëdhënien e tij të shumë komentuar dhe të shumë klikuar ndër të tjera, me modelen shumë simpatike dhe atraktive, siç është Arbenita, e cila me dojë mos e ka uruar në Instagram, me fjalë të ëmbla të bukura, me premtime etj. Dhe kjo e lezeton dhe ëmbrison ditëlindjen e gjithë secilit, besoj, kur ka njerëz të zemrës që i shprehin kështu haptazi dashurinë. Kështu që gëzuar për Feron. Sa vjeç ishte Fero? 22 vjeç. Qyqja ta mendosh që Fero është 2 vjet më i vogël se unë. Gjithsesi, mos harroni të na ndiqni në gjitha rrjetet tona sociale për të qenë të updateuar me këto themet fresh me titull gjithmonë bombastik, kjo është shumë e sigurt, në inlife.al apo në çdo account social
të famshëm, nga këto që bien brenda ditës dhe pastaj e marrin veten të nesërme, siç mund të jetë Instagrami, gjithmonë në emrin të Albania. Mos harroni që të bëni shëtitjen e parë dhe të fundit për gjatë ditës, duhet ta bëni vetëm tek WhatsApp, një aplikacion krejt i thjeshtë, i mundësuar nga Vodafone Albania për të gjithë të rinj, për të bërë që këtë periudhë të jetës e cila vjen vetëm një herë, ta pritoni në maksimum dhe të keni diçka për ta mbajtur mend, të jepni shumë dhurata dhe adrenalinë ditëve tuaja. Një ndër risitë e WhatsApp është fakti që ti fiton krejt papritur shumë gigabajt deri në 199 të tilla, kështu që futu tek Youth edhe shpërnda me miqtë e tu kodin personal. Share and win quhet, që nëse ti shpërndan kodin personal mund të fitosh deri në 199 gigabajt. Sidomos në fund të muajit do e dashuronit një dhuratë të tillë nga Youth, për këtë jam e sigurt. Në vim do të cilën një insert nga këto dallaveret e Armendit, ku dhe si pushuan personazhet, ku ishin gjatë asaj fundjave, ku aratisën, me çfarë freskuan Instagramin etj etj. Do të flasim për 8 videoklipet më interesant që kemi parë për gjatë 2019-ën sipas Billboard gjithmonë. Kemi një këngë të nxehtë për ta sjell, për Instagram do flasim, për lajme dhe thashë theme shqip për personazhe shqiptar dhe të huaj, e të tjerë të tjerë. Dhe sigurisht do ta nisim me Feron për ta uruar, duke qenë se nuk i bëjmë dot një dedikim aq të ndjerë sa Arbenita në Instagram. Mënyra jonë për ta uruar është të nisim fandej me këngën e tij më të fundit. Fucking hoes and popping pillies, man, I feel just like a rock star. Na bëri lëmsh Elvana Gjata. Ta sqaroj muhabetin nga fillimi se është nga këto që don vëmendje. Tani, ne pam disa foto, disa video që në fakt u bën disa kohë që kanë qarkulluar në rrjetet sociale, në Instagramin e Elvanës apo të erës trefit, që na bën të mendonim që fatmirësisht gocat do bënin një këngë me njëra tjetrën dhe ishim më të lumtur se kaq nuk ishte. Edhe në diklinjen e erës trefit Elvana ishte një ndër të ftuar, ndër pak të ftuar, dhe kështu ne u bindëm që Elvana dhe erës trefit do të një surprizë. Dhe të gjitha këto u përmblodhen kur Elvana postoi një foto në Instagram ku thoshte që shumë shpejt kam një surprizë për ju, dhe ne tham tani u vendos, u kry, Elvana dhe Era ka një këngë me njëra tjetër, më bukur se kaq nuk ka ku të shkojë, ja dhe hiti i verës etj etj. Po nuk ishte kjo surpriza që kishte rezervuar Elvana për ne, ishte tjetër që na gëzoi, po nga që priturinë ishin të tjera edhe na hutoi në një farë mënyre. Ne e sillim surprizën tani në ekran. Elvana do të jetë artisti e radhës në Sunny Hill Festival, për krah Miley Cyrus, edhe shumë të tjerë, Calvin Harris, Dua Lipa, e shumë personazhe të tjerë, kështu që ne jemi shumë të lumtur për këtë fakt, edhe mezi presim të shohim performancën e saj, duke qenë të bindur që çdo gjë do të jetë on top. Për këtë jemi shumë sigurt. Kështu që surprizë e mirë ishte edhe kjo, po edhe nëse do bënte këngë me Erën, një surprizë që do ta kishim pëlqyer do ishte pa diskutim. Ndërkohë, disa ditë më herët u fol shumë që Dafina mund të ishte në një lidhje romantike me DJ-n e saj, njëkohësisht dhe bashkëpunëtor DJ Geek, se që bë ca lidhje me ca foto, me ca gjëra që me të drejtë dhe unë gati u binda që ishin një lidhje dashurie. Është pyetur Dafina në mënyrë të drejtë për drejtë mojti çfarë ke me këtë DJ Geek, dhe thot që të jemi sinqert, nuk kam asnjë lloj lidhje, mua më kanë bërë të lidhur dhe me menaxherin e Manis, e ekipit të Dafinës, i cili rezulton të jetë kushëriri i saj, edhe me DJ-n që ne jemi, unë kam një ekip ku punoj me 5 çuna apo me 6 çuna, jemi gjithë si një familje dhe nuk kam asnjë lidhje dashurie me asnjërin prej tyre. Edhe për momentin thot jam single dhe vetmuar, por e lumtur. Single e vetmuar e lumtur. Interesant gjanë si fjali, edhe pse jo dhe ka që besueshme në thelb. Gjithsesi ne e shohim Dafinën në momentin e saj më të mirë se po sjell non-stop produksione muzikore, kështu që kjo do thotë që është okay edhe e lumtur me punën që po bën. Prapë për Erës Trefin do flasim, sot që nga fandej për Erën. Tani ne kemi vënë re që Era dhe Noizi po komentojnë me ca kode me njëri tjetrin që nuk kuptojmë gjë, po edhe mund të dyshojmë diçka, të tipit që i shkruaj njëri tjetrit ca shkurtime dhe ca komente që na kanë bërë të mendojmë sigurisht që s'kuptojmë gjë, e din veti, thot Noizi, për shembull se çfarë din, unë nuk e di. Era ja ktheni thot Gucci. Hajde me reverse se çfarë thonë, por të gjitha këto na çojnë tek një e përbashkët e vetme, që mund të jetë një këngë. Janë fotografuar edhe një studio muzikore, kështu që pritet shumë shpejt vi një produksion muzikor, një bashkëpunim i Noizit dhe Erës Trefit, që sigurisht kurioz jemi pafund për këngën si do jetë. E fundit fare është konfirmimi i lidhjes së famshme të Dua Lipës me Anwar Hadid, me vllajën e Belës edhe Gigi Hadid.
Më në fund u konfirmua, ka qenë një foto e tillë që na ka bërë me dije këtë. Jo kjo se kjo jam unë, por një foto ku ato dy janë të përshapuar. Edhe të gjithë mediat kanë shkruar për lidhjen, por ne nuk e dinim që Anwar Hadit në fakt është 3 vite më i vogël, më i ri se Dua Lipa. Kjo ishte surpriza e gjithë historisë, me u mësua me ide që Dua Lipa është një lidhje tani më me Anwar Hadit. Ne do të shkojmë, është folur në fakt për një lidhje me Martin Garrix para disa kohësh, ku në fakt ishin thjesht 2 bashkëpunëtorë të mirë të produksionit Scared to be Lonely, i prodhuar në 2017 që rezultoi një sukses i vërtet. Ne e sillim tani. Tani, dje ne ishim shumë të zënë duke u marrë me gjëra të tjera, jo dhe kaq të rëndësishme, dhe askush nuk e kuptoi që pas ka qenë dita The Honest Day, dita e të qenurit i sinqert, dita e të vërtetës, kështu që nëse keni gënjur dje, nuk ka them dot sa keq keni bërë, se të gënjesh në ditën e të vërtetës, domethënë është kulmi. Kështu që nisur nga ky fakt për ta festuar në mënyrën tonë, në In Life Fikal u postua që hapi debat edhe diskutim të gjerat me komentuesit, u postua një pyetje të na thoni të vërtetën ama në lidhje me diçka të keqe që keni bërë, që gjithashtu ka qenë me qëllim të keq, se unë i kam justifikuar gjithmonë gjërat që nuk bëhen me qëllim të keq dhe nuk i kam quajtur të këqija, kështu që çfarë keni bërë, i keni bërë keq dikujt, apo keni bërë diçka të keqe me qëllim gjithashtu të keq, kështu që kjo ishte pyetja që jo ka patur përgjigje, po aq shumë sa nuk dim nga do t'ja nisim. Samuela thot kam thyer një gotë nga kompleti i preferuar i mamit, po ta kisha bërë unë këtë, nuk do isha më goca saj. Soni thot kam pritur një shtëpi dallëndyshje, por pa dashje. Okej, ti je shumë njeri i mirë, nëse është ky mëkati jot më i madh. Ailin thot kam thyer dritaren. Unë më keq se ti, tani që më kujtua, kam thyer një xham makine të njeriu që as se dia se kush ishte. Kam vrarë një mijës, thot Jani. Imagjino sa njerëz do e vuanin faktin që vrasin mushkonja tani në verë. Matilda thot kam thyer telefonin e vllajt. Okej, këtë nuk do guxoja ta bëja. Thyva ca gotat preferuara të mamit, thot Gersi. Semi thot ika nga shtëpia, shkova në parti me shoqja, erdha dhe askush se mori vesh. Edhe ne ishim bërë këtë gjëra, mos e prit mendjen. Vetëm një herë kam gënjur shumë keq thot, por ishte një surprizë për ditëlindje, edhe pse s'më folën më. Wow, kam hap Instagram fake, thot Fiolla. Amir Adoni, informacion të sakt është Sem, është në lidhje do fejohet shpejt. E morët vesh ju gazetarët i live, që ta bëni live këtë. I kam kërku mamit më blinte iPhone, aq shumë thot, sa s'ka ku të shkoj, thot Lorik. Arjeta do tani që mendohem asgjë s'kam bërë. Kur preva flokët thot Randa. Kam thyer televizorin nga nerva, thot Emanuela. Kam bërë disa personat më kërkojnë falje të qajnë, ndonë se ndoshta s'më kanë bërë asgjë. Wow, është film. Iva thot kam vrarë dikur një i riq. Tjetër kë kishim tjetër, me kaq tjera do t'i lëm për më vonë të thënurit e të vërtetës. Do të shkojmë tani te një produksion muzikor shumë interesant, i cili në këtë moment që ne flasim ka dikute, po shkon drejt 400 milion klikimeve, në fakt është një kombinim interesant, se është Rudimental, Jess Glyne, Macklemore, Dan Kaplan e shumë të tjerë, kështu që me siguri, duke parë gjithë to emra që kanë bashkëpunuar, do të ishte një sukses dhe kështu qëlloj, është These Days. Kjo po që është një këngë super e nxehtë, po të mendosh mirë, ditët kanë qenë gjithmonë më të mira për flasit në nivel profesional për Eleni Furerën, dhe që në momentin kur mori pjesë në Eurovision, karriera e saj ishte komplet një stat tjetër dhe ne për këtë jemi super të lumtur, kështu që Eleni Furera. Mua më pëlqen shumë, të them drejtën, realisht më pëlqen mënyra se si performon, duket sikur për gjatë 3 minuta që mund të performoj, i kam të gjitha gjërat në vendin e vet, me performancë, me zë, me dukje skenike, me çdo gjë tjetër. Kështu që jam një Eleni Furera fan, të them të drejtën. Edhe po të mendosh mirë, i vetmi bashkëpunim që Eleni Furera ka patur me një artist shqiptar, ka qenë me Butrin Timerin, po ne e njihnim si personazh, po jo kaq shumë, domethënë sa që ndodhi pas suksesit të paparë që pati në Eurosong. Kjo ka ndodhur para disa vitesh, tani kur Eleni është on top,
Dhe është gjithmonë, domethënë çdo event që organizohet në Greqi dhe jo vetëm, është gjithmonë kryesorja e gjithë headline-it. Tani çfarë po ndodh? Ka zgjedhur të bashkëpunoj me Kleide, që është Kleidi emri i shqip, por nuk e di se si e ka vendosur artistikisht një mënyrë të çuditshme. Ka bashkëpunuar me një tjetër artist, gjithashtu shqiptar me origjinë dhe shumë i suksesshëm në llojin e muzikës që ai bën në Greqi. Lokita është titulli i këngës, duke qenë se në Spanjë po të shmenden pas Eleni Furerës. I ka interesante këto zgjedhje të zgjuara ku përfshin diçka gjithmonë kështu meksikançe dhe latine. Kështu që disa kohë më herët në fakt është publikuar një pjesë e shkurtër nga kënga Lokita. Sigurisht është një këngë shumë ritmike, tipike për verë. Nuk mund të mos fitonte vëmendje maksimale format e trupit të Eleni Furerës që janë gjithmonë shumë seksi, apo kërcimet e saj të papara etj dhe dukja që investon shumë gjithmonë për të dukur yll në videoklip. Ne kemi disa ditë që e dëgjojmë aty në zyrë dhe fiksohemi me Lokitën e Eleni Furerës. E sillim tani për herë të parë. Jam e sigurt se do të jetë pjesë e ditëve tuaja të verës, kështu që e sillim tani për herë të parë si të nxehtën e ditës në Fan Day. Aktualisht, përveç ato që nuk duan të kthehen në të hënën që janë me nerva pa diskutim, edhe Madonën e keni shumë me nerva. Kështu që kujdes çfarë shkruani në Instagram, sa mund t'ja kthej dhe s'ua kthej çfarë. Konkretisht, ka publikuar albumin e saj të fundit, Madame X, e cila u fut direkt në Billboard dhe ishte në krye të klasifikimit të albumeve më të mirë. Ka thyer një rekord, por nuk është nga këto rekordet e mirë që duhet të nxirren në Instagram dhe bëhen share. Nuk e di se si ka ndodhur, çuditërisht brenda një jave, albumi i Madonës, një kohë ku pritej që ndronte gjatë në krye të klasifikimit, ka pësuar një zbritje të frikshme dhe njëkohësisht drastike. Nga vendi i parë në Billboard ku janë plot 200 albume të tilla, ka pësuar një rënje në vendin e 77. Rënje masive në historinë e muzikës, është cilësuar si një rekord, por jo nga këto rekorde që duhen bërtitur edhe duar zërtitur. Madje është nga këto rastet e pazakonta që nuk ka as shpjegim se si mund të bjerë albumi në një pozicion kaq poshtë në një kohë kaq të shkurtër. Nëse ndrojmë atmosferë dhe bëhemi romantik dhe të dashuruar si Hailey Balvin edhe si Justin Bieber. Tani çfarë ka ndodhur? Bën një vit të martuar, si pa kuptuar, çdo ditë në media, ndonjëherë me lajme pozitive, ndonjëherë dhe jo me kaq pozitive, me pafund komente nga fanset e çiftit Selena Justin në Instagramet e tyre. Ato i bën një vit me apo pa dashje, edhe ka qenë Hailey e cila ka bërë një dedikim, në fakt edhe fotoja ishte shumë e bukur, një dedikim shumë të ndjerë në Instagram, ama se i kam fiksim t'i lexoj këto dedikimet kështu. E cila thot, ku fillon, si se keni bërë me thonjza? Okej. Një vit më parë unë thash po për të bërë shoqja jote më e mirë për gjithë jetën. Nuk të kam dashur kurrë më shumë se sot. Jeta bëhet çdo ditë më e bukur prej teje. Zemra ime të përket ty përgjithmonë. Të mësojmë të rritemi së bashku, shkruan Hailey tek fotoja e bukur. Bravo, e ka qarë me lot të shkrimin. Ndërkohë, njëri martohet, feston për vjetorin, tjetri divorcohet dhe jo pas një viti. Se pas një viti e kishim kuptuar dhe ne, po pas plot 10 vitesh, po flasim për Eros Ramazzotti dhe modelen e cila për 10 vite me radhë ka qenë partnerja e tij. Me sa duket, të gjitha ato lajmet që qarkulluan tani më u vendos një pikë në fund të tyre dhe që nga të vërteta dhe është konfirmuar edhe nga vet çifti më sakt. Kështu që kanë qenë 10 vite të mrekullueshme, kanë folur në një deklaratë për divorcin. Së bashku kemi ndërtuar një familje shumë të bukur, ishim shumë të lumtur, jemi të qetë për zgjidhjen tonë përbashkët, sigurisht që do të vazhdojmë të takohemi, respekti dhe nderimi ndërsjellë mbeten të pandryshuar. Dhe sigurisht kanë kërkuar që t'ju respektohet privacia. Gjë që unë e dyshoj të ndodhë. Në këtë rast vetëm privacia që nuk besoj që mund të funksionojë të respektohet. Kendall Jenner vazhdon, domethënë Kendall Jenner dhe Leonardo DiCaprio kanë një të përbashkët. Mund mos ju shkoj mendja, po i kanë fikse kategoritë të dashurive dhe të dashurave. Leonardo DiCaprio nuk lidhet kurrë me një vajzë nëse nuk është modele. Dhe Kendall Jenner nuk bën me vaki të dashurohet me i çun nëse nuk ka luajtur ndonjëherë basketboll në jetën e tij, apo t'ja një basketbollist i mirëfillt. Flitet që tani është një lidhje dashurie, po bën ca udhëtime romantike, ratisje në det etj me një tjetër basketbollist. Madje në një intervistë ajo ka folur dhe ka treguar që katër korriku më gjeti të dashuruar, është një festë ideale për të qenë dashuruar për ta shpenzuar me njeriu e zemrës. Këto dhe shumë tregues kanë bërë gati si një fakt të kryer që ato të dy që ju shihni në ekran, që pat në ekran,
janë të dashuruar dhe janë të lidhur dhe Kendall, një ndër modelet më të preferuara, është lidhur edhe një herë tjetër në një basketbollist. Gjithsesi, disa lidhen, disa ndahen, disa festojnë për vjetorin e parë të martesës, kështu që për të festuar dhe ne bashkë me Justin Bieber dhe Hailey Baldwin, sillim një këngë të tij. Okej, flasim pak për Instagram tani. Gjithmonë në ditët e tij të mira kur nuk bie, se kur bie Instagrami, s'ka se duhet as Instagrami, as Crashi, as asgjë tjetër. Po ka një gjë të mirë në këtë pikë, se nuk të shkatërrohet bateria e telefonit, dhe ti je mirë, dhe nuk e karikon 2 herë, dhe nuk e merr powerbank-un kudo që të shkosh, duke krijuar dhe varësi ndaj kësaj të fundit. Tani, nëse keni me vërtet dikën që e keni shumë qejf në Instagram, doni t'i bini në sy, doni që t'ju shoh, t'ju vëre, etj, janë disa gjëra që duhet të bëni, që mos t'jeni një lloj si gjysma tjetër që ai ndjek në Instagram. E para, duhet të nxirrni vetëm fytyrën tuaj nëse dëshironi të mos i tregoni forma trupore në Instagram, se tani në verë është pak e vështirë kjo çështje, por gjithsesi me këtë rast nuk do jepni përshtypje se qëllimi juaj është të tregoni thjesht forma trupore. Së dyti, bëni ndonjë description interesant, ndonjë përshkrim interesant. Përfundimisht nuk jam fare për këtë punë, se përveç se telefoni im kalon në gjithë zyrën për të zgjedhur foton që do të postoj, jep mendim Armendi i pari, pastaj jep mendim Irini, që asnjëherë nuk janë në të njëjtën mendje njëri me tjetrin. Dhe unë pastaj jam po këtu zgjedh të parën apo të dytën. Pastaj kalon prap telefoni, bën xhiro vërdall në shoqëri, çfarë të shkruaj, çfarë descriptioni të vendosim me tjetër, kështu që nuk më ec në këtë pikë. Pëlqeni disa foto të ti, sigur që duhet ta keni mik apo mikesh në Instagram, duhet t'jeni miq me njëri tjetrin, duhet t'i bëni follow edhe ju, edhe t'i bëni like disa foto, kështu që s'dali emri aty edhe të fitoni vëmendje. Mos postoni shpesh selfie. Nëse ju postoni 4 selfie në ditë, nuk do t'jete kaq interesuar. Nëse nuk postoni aq shpesh, do ndjehete entuziast kur të postosh ato, po në fund postoj eureka dhe do filloj ta shoh atë foton me zoom edhe me detaje shumë. Madje dhe sigurisht ingranoni shoqe që të bëjnë komente të mira, se edhe kështu do ju vëre në një mënyrë apo një mënyrë tjetër. Po bëja shaka me të gjitha. Tani do të shkojmë tek Ed Sheeran edhe Khalid me Beautiful People. Në fakt ka vetëm një javë që është lançuar dhe mua më ka pëlqyer shumë si këngë, si kontekst etj. Pritet që pas një 4 ditësh, nëse nuk gaboj, të vi më në fund albumi i Ed Sheeran, i cili do të jetë plot me bashkëpunime, me emra shumë të rëndësishëm të muzikës, dhe sigurisht jam shumë entuziaste dhe kurioze në këtë pikë, se më pëlqen shumë muzika që bën dhe pasioni me cilën punon Ed Sheeran. Ne sillim tani Beautiful People. Unë jam shumë entuziaste që të dalë filmi Mulan, e kam parë filmi vizatimor, dhe më thënë, çuditërisht më kam pas pëlqyer, nuk kam pëlqyer kur këto filmat vizatimor me princesha, me çokolata vërdall, me lule që çelnin, kështu në mënyrë mrekullueshme. Kisha qejf ku personazhet ishin pak të çuditshëm. Unë kam patur kasetën e Pocahontas dhe shija pafund ai ta idea batutat përmendën se ishte edhe me dublim gjanë. Apo Mulan më ka pëlqyer edhe kanë bërë një zgjedhje të mrekullueshme të castit edhe pritet që të dalë, të publikohet filmi tani më jo i animuar, po me personazhe kështu me njerëz. Kështu që ka shumë pritshmëri dhe traileri ishte me vërtet fantastik. Do të shkojmë tani tek momenti i së vërtetës. Përndryshe, është festuar dita e të qenurit i ndershëm edhe i sinqert dje, po duke qenë se dje nuk ishte Funday, ne po e shtym një çik për sot ta festojmë. Dhe madje që dje kemi postuar në një live pikal pyetjen e famshme, na tregoni gjëra më të keqe që keni bërë në jetë, tregoni të sinqert. Po dhe që dhe me adres falsë s'ka problem, po duhet na e tregoni këtë gjën më të keqe që keni bërë ndonjëherë dhe ndjeni akoma në faj. Suada thot, i kam ngrënë pjesën e ëmbëlsirave vëllait para sa i të vinte në shtëpi dhe s'ja kam thënë. Y hy sa herë i kemi bërë këto gjëra. Enkeleti thot, kam besuar njerëz të cilët s'duhej. Lëndova ishin, thot Urata. Ose nëse një ish është ish tani më, s'ke pse të merresh me këtë muhabet. Eni thot, i theva moshës telefoni, sa aty kishte shumë foto skandaloze të mijat. Dhe mos mësuje, thot pse nuk i fshive, dhe më këtë do të thejë pse si fshive, sepse nuk munda kurta të shifroja atë drejt kodi. E kam me telefonin për tokë qëllimisht, nuk është gjë më e keqe, thot Tina. Dina pastaj nuk e mban mend. Shumë gjëra tani po i mendoj dhe janë shumë, thot Lori. Dashurova duke ditur që ishte psikopat, thot Ela.
Grej thot kam prerë gishtin pa dashje kur isha 5 vjeç dhe ja ngeca vllajt nga që unë për herë haja për të. Tani që dëgjoj vllaj, domethënë. Gjensila do t'i kam gjetur nuset që në gjaktiz të karrigja unë dhe shoqja, shqyqyr që s'na pa ditën. Lorena thot kam bllokuar telefonin e vëllait, kam bërë sikur më ka rënë fikët për të mos ikur në punë, thot dikush tjetër. Jam zënë me dikën dhe më pas jam penduar, thot Savina. Vesti thot plagosje dhe tradhti. Wow. Ironi thot Griselda, që e bëjmë të gjithë këtë shpesh herë. Kam vrarë një macë të vogël pa dashje, thot Engin, sa që kam thyer gotën, thot Megi, qyqja sa gota kam thyer në jetën time, nuk do të kisha dalë nga shtëpia nga depresioni i madh që përjetoje. Duke qenë se jeni shumë të zënë ju në regji për të treguar se kush është kënga e radhës apo për të ma dërguar. Okej. Është një ndër bandat e mia të preferuara, është Imagine Dragons. Kam dëgjuar gjithmonë, edhe është nga këto grupet që ndodh një herë në 500 vjet të marrë review negative për performancat live, kështu që janë shumë e fatat dhe që shkojnë dhe i ndjekin nga afër. Produksioni i tyre i fundi që është po kaq i bukur, është Bad Liar, ne e sillim tani. Është uleni pak se nuk është kënga ime e preferuar. Është shumë interesant fakti që unë sot në mëngjes kam dëgjuar, nuk e di pse më kujtua kënga Running e Beyoncé dhe Naughty Boy. Dhe fillova ta dëgjoja, pastaj u fiksova, fillova pash edhe videoklipin, zbulova ca detaje që nuk i kisha parë më parë, etj, gjithmonë e shoh me një sy ndryshe. Dhe çuditërisht ajo këngë është në skaletë sot, dhe që ta dini nuk është se i kontrolloj këngët apo i vuloz dhe i miratoj këngët e skaletës. Dhe u gëzova shumë kur e pash që ishte për të bërë mbylljen, se mendoj që është një ndër këngët më të bukura që ne kemi dëgjuar ndonjëherë. Është komplet e arrirë në disa dimensione, dhe është një produksion yll. Gjithsesi para se të shkojmë tek kënga mbyllëse e Fande, kemi disa gjëra për t'i komentuar edhe komunikuar me njëri tjetrin. Nëse doni që ta lezetoni ditën tuaj dhe njëkohësisht i bëni vetes një dhuratë, këtë muhabet e zgjidh Youth Up që vjen nga Vodafone Albania. Për të gjithë të rinj, po flas gjithmonë për ato të rinj që duan ta përjetojnë në maksimum këtë periudhë, që të qeshin më shumë, që të provojnë eksperjenca që nuk kanë menduar do të provonin ndonjëherë, është krejt e thjeshtë, mjafton të bësh pjesë aplikacionit më cool edhe komunitetit më cool edhe më të guximshëm që ekziston ndonjëherë, që është Youth App i mundsuar nga Vodafone. Mjafton ta shkarkosh në App Store edhe mund të fitosh edhe të përjetosh eksperjenca më të vërtet sa të çuditshme, aq dhe interesante, po mbi të gjitha të paharrueshme, se kjo është edhe thelbi i gjithë situatës. Tani, për momentin, ju mund të krijoni një pakete, siç e doni ju vetë, duke kombinuar minuta, mesazhe apo edhe internet dhe të fitoni deri në 10 GB bonus pasi keni krijuar pakete. Kështu që janë dy të mira në një. Janë dy dhurata që vinë me një veprim dhe ky është lajmi i mirë. Kështu që shfrytëzoni në maksimum Youth App për ta gëzuar në maksimum një aplikacion që vjen vetëm një herë dhe është shumë interesante dhe që do të zbukuroj ditët tuaja. Pastaj, me këto gigabajt që fitoni, mund të shkoni në gjitha rrjetet tona sociale, ne jemi në Facebook, në Instagram, në Twitter, në kanalin tonë YouTube dhe në website-in intv.pikal. Ne jemi në inlife.pikal në Instagram, që jemi gati duke bërë 30.000 dhe jemi shumë të lumtur për këtë fakt. Faljush, kështu që po rritemi në mënyrë të tmerrshme dhe jam shumë e lumtur për këtë. Kaq më duket, s'kemi ndonjë gjë tjetër për të thënë. Do takojmë nesër në 52.00 këtu në Fandej për të përcjell përpos çdo gjëje energji të mirë dhe shumë dashuri për gjithë ju. Kështu që mirupafshim, kujdesuni për veten dhe dhuroni dashuri.